Përshëndetje, unë jam Adela. Unë jam Besa. Dhe punoj në pastiçeri KeBuono. Punoj në pastiçeri KeBuono. Ndërmarrja e parë sociale në Shqipëri lindu në një pronë të konfiskuar krimit të organizuar. KeBuono lindi nga vullneti I organizatës Engim për të hapur një biznes duke pasur si bazë vlerat të sjellë përpara në shumë vende të botës. Sot dua të ndaj me ju recetën time sekrete më të rëndësishme, recetën e KeBuono. KeBuono është legalitet si rasti I parë I ripërdorimit social të një pasurie të konfiskuar, krimit të organizuar. KeBuono është formim me kurset e saj për pastiçeri që organizohet çdo vit për gratë në nevojë të fierit. KeBuono është komunitet, një hapësirë grumbullimi për fëmijët e të rinj nga fieri, ku pas ditet organizohen lojra, laboratore dhe shkëmbim gjuhësh. KeBuono është mundësi një skenë e hapur për muzikantë dhe artistë të rinj nga fieri, të cilët kërkojnë një hapësirë në të cilën të performojnë dhe të bëhen të njohur. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, KeBuono është stilësi, fal produkteve më të mira që zgjedhim. Ajo përfaqëson një pastiçeri të shkëlqyer në të gjithë Shqipërinë.